sot vojzat vojzat e reja shamull për marr me thojt mëllaj, nuk jam kundër asojna, po shumë mëllaj, aja nuk mund me ta qitë një bukë, ose me ta bo një drekt mirë të posër, me ata thoj, shamëll konkret për marë. Prej nga jeni? Shotit për jotë. Cila me ndoni se është mosha ideale për martesë për djalin ose vajzën të uaj? Po mosha ideale është që tu ka 25-6. Mendon se është më mirë më martu me mëset me ta gjithë dikosh a me gjithëve? Po, këty në herë ka shku puna me mëset, ka shku më mirë se sët që është. Se po mendoni kësa? Po, se s'ka pos që ka shë ndarje të mëlloja, se kur sët që ndohën. Se po mendoni se po ndodhin ndarje të mëlloja, sa da është shkak se ka humë dashuria apo respektime s'jon një qidrit? Po, ka humë për respektin, dhe me thonë, dhe një një tjetër në dhe qiftit. Do më thonë nuk e respektuar një tjetërin edhe kështu që vjen deri te ndarja. A po shenjë dallime mes të rinjeve sot edhe në kohën e juve? Po shumë se jo pak. Diçka pak më saktësisht me çek, çka po shenjë ndryshime? Çe po të kallëzojnë ndryshime. Sot vojzat vojzat e reja shamull për marr me thojt mëllaj, nuk jam kundër asojna, po shumë mëllaj, aja nuk mund me ta qitë një bukë, ose me ta bo një drekt mirë të posër, me ata thoj, shamëll konkret për marë. Këto divorcet e mëllaja që pëndodhin, a me ndonë se duhet të bëhen divorcet në rast se ke kriju familjen, a duhet me mbajt për hatër qësoj familjen që ke kriju fëmive në këtë rast? Ndë gjë, për hatër kur gjë nuk shkën, në qofë se nuk një qift, orë nuk është i lungëtër në gjatë jetës, nuk shkën kur gjë për hatër. Dëndarja vjen njerë jo vetëm në qovë se me të vërtit kërset ndërmjet qiftit në i trahti, se për ndryshe së më mërmene që është të mirë me orë dërri të ndarja. Me qenë se veqe përmenda, a me ndonë se falje trahtia? Po shiko, ma mirë është me falje se me shku 20-30 vjenë bërgë. E mendimin njëjtje me ti, po pse me ndonë që dhëtë me falë, në cilin rast, dalojnë rast dhe të ndrësh me tradhëtis? Ndëgjo, zotit në rujtë, po thomë tash në atë aspektin, unë për marë po shkoj për jonës teme, personalisht. Me zonë tap-tap, qatu për qatu në ashtë të se kësha falë, se është rast i ronë. Po, që se nuk e zënë, kalona e rast, duhet mu falë. A kina i këshilë me ju dhonë këtyn e trinjve sot për jetën vazhdem, në lidhje me dashurie dhe me jetën? Unë ju kështë thonë të rive mos më gutë, pro edhe të rejave ju kështë thonë mos më gutë, pro kur të vendosin mos se nuk është mirë të njerë të shpollin fejesën nëse martesën në pasanena ndorin, kështu që të kenë kujdes edhe të vendosin, pritin, vendosin, kur të vendosin, do me thonën, letë vendosin për fatin e tyne, se për ndarje kemi shumë ndarje, do me thonë, gjatë që ti viti sënë dhe gjove, kanë qenë përmi 300 ndarje, vetëm komunën e Ferzoj. Faleminderit shumë brejteje, kalofsh sa më mirë. Kalofsh i mirë edhe ju.